dy shtetet kanë marrëveshje të përkryera dhe bashkëpunim të ngushtë, ndërsa kanë edhe gatishmëri dhe përkushtim për të avancuar këtë bashkëpunim dhe marrëdhëniet ndërfaqësore përmes lidhjeve infrastrukturore. Kjo konstatua nga kryeministrat e dy vendeve, atij të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe Republikës së Kosovës Abdulla Hoti, pas takimit që mbajtën në Shkup e ku ishin të shoqëruar edhe nga ministrat të dy qeverive. Zaev dhe Hoti numëruan planet për thellimin e bashkëpunimit dhe lidhjet mes dy vendeve, duke potencuar këtu autostradën Shkup-Vlac. Presim intensifikim të dialogut politik dhe mbajtjen e seancës e paralajmëruar mes dy qeverive, me njëherë pasi kushtet ta lejojnë këtë. Ajo ngjarje do të jetë impuls shtesë për zhvillimin e mëtejm të marrëdhënieve tona dhe bashkëpunimit. Sot dham autorizim që të filloj të përgatitet ajo konference për bashkët, si kontribut në forcimin e marrëdhënieve ndërfaqësore. Pres që dërgimi 24 ushtarëve tanë në misionin e KFOR-it do ta forcojë sigurinë në Kosovë dhe stabilitetin në mbar rajonin. Ekonomitë tona sipas strukturës dhe gjitha parametrave të funksionit janë të drejtuara ka njëra tjetra, me qëllim që të avancojmë bashkëpunimin ton ekonomik dhe komunikimin me theks të veçantë punohet me lidhjen infrastrukturore të dy vendeve si pjesë e bashkëpunimit rajonal. Në këtë drejtim dua të them se afërsia jon gjeografike edhe më shumë do të afrojë ndërtimin e autostradës nga Shkupi në kufirin kosovar. Kjo autostradë është me rëndësi të veçantë strategjike jo vetëm për vendet tona, por për gjithë rajonin. Këtu me kënaqësi dua të theksoj se janë në rjedh përgatitjet për ndërtimin e autostradës Shkup-Vlac. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti shprehu mirënjohje për bashkëpunimin e ngushtë mes dy vendeve në menaxhimin e situatës me pandeminë, ndërsa theks të veçantë edhe ai kushtoi bashkëpunimit ekonomik dhe lidhjeve mes dy vendeve. Për këtë të fundit, ai vlerësoi gatishmërinë për shqyrtimin e rrugës Tetov-Prizren, si dhe furnizimin e Kosovës me gaz përmes Shkupit, si dhe projekte të tjera. Më vjen mirë që ndëgjoj që keni avancuar në procedurën sa i përket ndërtimit të autostradës nga Shkupi deri në Kufi. Vjen gjithashtu mirë që ka gatishmëri të plotë nga ana juaj që shqyrtoi mundësinë e studimit të fizibilitetit për rrugën për autostradën Tetov-Prizren, sigurisht specifikat që ka regioni atje, por duhet t'i marrim parasysh ato. Oda tona ekonomike dhe asociacionet e biznesit duhet t'jenë në ngushtë në koordinim me odën ekonomike këtu për të intensifikuar bashkëpunimin, por edhe për të identifikuar çfarë do pengese që ne mund të kemi në mes të dy vendeve tona sa i përket intensifikimit të bashkëpunimit ekonomik. Bashkëpunimi ekonomik jo nuk kufizohet vetëm në vlerën e eksporteve dhe importeve që kemi si dy vende, po te ka lënë atë edhe në fushën e shërbimeve, po edhe në komplementaritetin që kanë dy ekonomi tona në plot aspekte. Në konferencën e përbashkët pas takimit, Zaev ka thënë që dëshiron një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë që do të siguroj stabilitetin në rajon.